për sëndetje të dashur maturant. Takojmi për sëri së bashku në orën e sociologjisë. Ne do të kalojmë në temën e parë, në një koncept shumë interesant të studimeve sociologjike, që ka kohë që eksiston, por që në shoqërit modern në sot ka si një numër të madhë problemesh, keq kuptimesh, ndoshta edhe mos marveshje, midis grupeve etnike, midis individve që i përkasin racave të ndryshme. Tema e sot me shë racat dhe etnitë. Uh, Përpara se të fillojmë shpjegimin, do ju lutesha shumë të kini vëmendjen si është në konceptin e parë. Në momentin që ne japim shpjegimin e termit ratës njerëzore ose në konceptet të tjera që kanë lidhje me temën, kjo nuk do të thotë që ne të mbajmë qëndrim racist, ose të bëhemi racist sepse i kemi klasifikuar njerëzit në raca të ndryshme. Sociologët mendojnë që ndarja e shëqëris njërzore dhe e banorve të planetit tonë në raca bëhet për arsye studimi. Arsyet e para të studimit kanë lidhje me uh, reagimin ose me raportet që individi ka me natyrën ku a jeton dhe pastaj me pozitën geografike të shteteve të rajoneve geografike të botës ku njërës të ndryshëm kanë gjetur jetën mirë dhe egzistojnë. Kështu, në sociologi, koncepti e ratës përfajson një grupim shumë të matë njerëzish të cilët kanë tipare biologike të përbashkëta. Dhe kjo lidhet në fakt me mënyrën, me vendin dhe me pozitën e vendit territorit gjografi ku ata jetojnë. Raca është një koncept shumë i gjerë në psikologi dhe në sociologi, sepse njërës të ndryshëm kanë mënyrë të menduar, i mënyrë të jetuar, i sielje, e personaliteti që varet dhe nga raca të cilës i përkasin. Sigurisht që për mes kësaj teme, ne do përpichemi të diskutojmë bashkë, jo vetëm situata, por dhe të ndjerim konkluzionet të rëndësishme që gjdo individ për të i faktit që i përket një raset saktuar, është që në njërzore me të drejta të barabarta në shdulloj aspekti. Ndarja e shoqëris në raca ka bërë që sociologët të japin një përcaktim shumë të prerë që në planetin ton banorët që jetojnë në të klasifikohojnë në tri raca kërësore, që janë kaukazianët, mongoloidët dhe negroidët ose ndryshe në gjuhën e përdiqme, raca ka okazjane ka të bëjmë e njerëzit me gjyrë të bardhë, ku bëjmë pjesë dhe ne Europianët, raca mongoloide ka të bëjmë e njerëzit me gjyrë të verdhë, popujt e lindjes largët, si Vietnami, Kina, Korea, dhe negroidët ose njerëzit me gjyrë të erët, kafe të lukurës janë zakonisht popullësia e Amerikës së jugut, po Afrika më tepër. Qëfar t'i parish kanë njërëzit që jetojnë dhe i përkasin të njëtë racë? Në përgjithësi ata jetojnë një teritor të përbashkët. E, e kam teksuar këtë e, në slajtë, sepse duke jetuar pra njëri tjetrit, njërëzit e të njëtë racë faktikisht, janë përshtatur shumë mirë kushteve të mjedisit ku jetojnë. Dhe pikërish për këtë, unë do doja që të përmundja rastin e racës në ose të njerëzë me njërë, që kanë t'i pare biologjike t'i jashme të dalushme nga njerëzët e ratësave të tjera. Ndoshta mund na duket pak e çuditshme, por pak po të lexojmë, kuptojmë që njerëzit e këtyre grupimeve e racës negroidë janë individ që jetojnë në temperatura shumë të larta. Dhe duke jetuar në teritori geografike me temperatura të tilla, flokët me rica, kaçurela të dëndura, janë ndërkohë barierë për të mos lejuar rrezet e nxehta për vëlluse të diellit të dëmtojnë kokën, trurin dhe aktivitetin normal të tyre. Në gjyra kafe e erët e lukurës të tyre është mbrojtje sigurisht ndaj temperaturave të larta, pra në fund të fundit, ju e dini dhe nga biologia, gjdo individ për shtatet në mjedisin ku jeton, edhe njerëzit për shtaten geografikisht në mjedisin ku ata jeton. Ör, zhvillimi shëgjeris njerëzore, sigurisht ne jemi në sociologjin modern e sotë, ka sjellë që njerëzit e racave të ndryshme të përzihen me njëri tjetrin. Largimi, lëvizja e lirë e njerëzve nga një territor në një territor, ku jeton njerëz të racave të caktuara, ka bërë që njerëzit të afrohen më shumë me njëri tjetrin se sa dikur. Për te i racave, egziston koncepti etni ose grup etnik. është shumë i rëndësishëm si koncept për të bërë diferencën në midis e racës dhe grupit etnik. Zakonisht, grupi etnik përfajson një individ që jeton me një grup të tjerë njerëzish që i përkasin të njëtave trashgjimni kulturore ose vlerave kulturore dhe mënyrës jetesës. Pra etnia përfajson një grupim njerëzish më të vogël në numër, brënda një ratës të caktuar, të cilët i bashkon të themi kultura, gjuha, mënyra jetesës, mënyra e veshjes, historia e tyre. Pra grupet etnike janë në fakt pjesë për e racave njerëzore. Nëse do t'i paraqesim në mënyrë skematike, do ishte krecisht normale që të mendonim që brënda një ratës të caktuar mund të ketë grupe etnike të ndryshme. Për shëmbull, për ta patur më të qartë, unë mendoj që brënda racës ka okazjane ose europianve, bëjmë pjesë shumë etni, të si që është grupi etnik i shqiptarve, frances, gjerman, italian, anglez, e më radhë. Pra, njërës të grupeve etnike të ndryshme mund të jenë pjesë e të njëtës racë dhe kushteve geografike të përbash ku ata jetojnë. Pakicat etnike, në fakt, koncepti pakic etnik është në fakt të tamam të mam një koncept sasior i njerëzve të një grupi etnik të caktuar që jetojnë në një teritor të caktuar. Sigurisht, përbën një grup etnik, i përkasin të njëtës kultur, i përkasin të njëtit sistem historie, gjue, mardhënjesh e kështu me radhë, por ata jetojnë në një vend ku ka grup tjetër etnik më të fuqishëm që përbën shumicën dhe ata në të detyruar të i përshtaten. Për apakisa etnike, në fakt, janë grupe të caktuara a të pakët në numër, për anaj ndryshë mund të quen edhe minoritet, të cilët kanë karakteristika kulturorit të përbashkëta nga të ndryshme nga pjesat tjetër e shoqëris që përbën shumicën. Kjo nuk do të thotë që ne kur trajtojmë një minoritet ose një pakicë etnike, të mos mbajmë parasysh që ata janë njerëz dhe kanë vlera kulturore dhe historike, njësoj si një individ që i përket shumicës së atij vendi, ose një grup i etnik më të madh dominues në një shtet. ë Jo më kod kam shënuar pas meje që egziston koncepti pakicet etnike, po ka dhe një koncept minoritet ose pakicë kontare ju lutem të dashur maturant, edhe në komente, edhe në diskutime, edhe në debat, pakica komtare ka të bëjë prap me një minoritet ose një grup të vogër njërësish që jetojnë në një teritor tjetër për balë një shumitës etnike, por janë shumë afur shtetit amë, shtetit nën, originës së tyre. Letë themi, në një gjumë të përgjithshme, sociologët mendojnë që ku fitë shtetëror, midis shteteve nuk janë automatikisht dhe ku fi etnik. Letë themi, pakicat greke ose maqedonase në Shqipëri. Kufiri shtetëror është shumë hapër me shtetin M, me shtetin A, po ata jetojnë në Shqipëri. Kjo do të thotë që është pakicë kombtare, pra ata nuk janë të ndar, le të themi, ose shqiptarët jetojnë në Shqipëri dhe shqiptarët që jetojnë në Kosovë, Maqedoni ose në Malzi, nuk janë pakica etnike në raport me ne. Ata janë shqiptar. Përtej faktit që historia na ka ndar, padrejtisht sigurisht që ata jetojnë përtej kufive të Shqipërisë, ata janë përsëri shqiptar, sepse kanë të njëtën gjume ne, të njëtën njëtë një historime ne, dhe kanë tradita kulturore, mënyrë jetese dhe mënyrë komunikimi të njashme me Shqiptarët dhe Shqipërisë. Pra, pakica etnike mund tjetë një grup, le të themi Rom, që jetojnë në Shqipëri, Egjiptianë, e tjere tjerë, kurse pakica komtare janë gjithmonë ata individ që pjesën e shumicës të tyre e kam për te ku firis shtetëror ku ata jetojnë. Pra shumë pranë shtetit amë. Kjo është një nga diferencat që bën pastaj dhe konceptin ligjor, sa respektohen pakicat etnike, minoritetet, dhe sa respektohen pakicat komtare. Qëfar tipari kërësor kanë themi, pakicat etnike? Pakicat etnike kanë një identitet të dalushëm nga shumica tjetër e grupit etnik që jetojnë në një teritor të saktuar. Sigurisht që kjo dalohet për gjuën që ata flasin, për traditat që kanë, për mënyrën si vishen, për mardhënit që kryojnë në shkolla, në mardhënit e edukimit, në mardhënit sociale, në grupe që ata shoqërizojnë më mirë e kështu me radhë. Zakonisht, pakicat etnike lidhen në martes me individ brënda tyre për të ruajtur identitetin kulturar. është shumë e rëndësishme që shumë pakicat etnike, shumë shqiptar ose emigrant shqiptar, që jetojnë në vendet të ndryshme të botës, kryojnë lidhje martesore me Shqiptarë për të ruajtur traditën, kulturën, mënyrë në jetesis dhe për të respektuar në fund fundit originën e tyre, për të ambajtur sa më gjatë të qënit Shqiptarë, qovë dhe duke jetuar në një shtetë tjetër që është shumë largë Shqipërisë. Dhe kjo është një fakt që në fakt do të thoja pakicat etnike e kam pak si parim të brëndë psikologjik, psikologik që t'jen të lidhur vazhdimisht për njëri tjetërin. Sigurisht mali për atë është i madhë, por a i paksojt nëse lidit martesore bëjnë me njerës që i përkasin të njëtit grupim që po flasim. Në fakt pakicat etnike në numër janë më pak se shumica në një vend. Që do të thotë, shpesherë ndodhë një mardhënje varsije dhe një mardhënje për shtatshmerie të pakicave etnike me shumicën etnike brënda ati vendi. Zakonisht pakica e qoftë dhe për numër, qoftë edhe për shumë dojës sistemi të të drejtës, ato janë më pak dhe përpiqen të ndjekin pas shumicën, të përshtaten me të, të marrin pjesë në aktivitetet të përbashkëta në shtetin ku ndodhen. Gjithsesi, për sa kohë ata janë pak në numër, kërkojnë sikur dhe shumë pak të jenë pakicat etnike kanë të drejtë të ekzistojnë dhe natyrisht kanë të drejtë të përshtaten pa qenë totalisht të varur nga shumica etnike që dominon vendin. Uh, jemi në një koncept shumë të rëndësishëm që shpesher në njetë e përdiqme, ndoshta jo në tipare tona themelore dhe sieljes, por në situatat të veçanta, shpesher mbajmë qëndrimet të caktuara ndaj grupeve etnike. Uh, pakicat greke, Macedonas, grupet etnike, Rom, që jetoj në Shqipëri dhe jo vetëm në Shqipëri, po në shumë vëndet të botës, ndodhin ndaj tyre shpesher para të cilat nuk respektojnë dignitetin vlerat e tyre dhe në fakt mënyrën se si ata jetojnë kulturën e tyre, fjalorin, gjuën që përdorin. Natyrisht, jo vetëm të këracat dhe të këtë në përgjësi para gjukime të Do të diskutonim nëse do ishim në klasë, o shpresoj të diskutojmë dhe kur të jemi i përserin për klasa në shkolla tona, që njërës shpesher shpesherë në mënyrë të pargumentuar. Ne përgjithsojmë ndaj grupeve etnike që janë zakonisht minoritetet, disa elementi jetës së tyre, ose i gjykojmë në mënyrë të paramenduar dhe bëjmë të me qëllim jo pozitiv, sigurisht, si njerës të cilët nuk kanë ajqëvler sa që kanë njerëzit e tjerë individet që i përkasin shumicës etnike paregjukimet ratësore janë tjerë zakonshme. Ju keni zhvilluar shumë lën një histori, dhe sigurisht që ne nuk harojmë që kolonizatorët e parë edhe në tokat e Amerikës apo të Afrikës në kontinentet e reja që u zbuluan, ishin të bardhë, por ishin njerës me njërën e bardhë, ishin e Europianë, dhe ata naturisht i shikonin individet e ratës në e që gjetën atje fiset si njerës të egrë shpesher dhan epitete jo normale, para si kanibal. Ndërko që njerëzit e racës negroide, ose zezakët atje, i shikoni në kolorizatorët europian me një sy tjetër, për sëri para -gjukues. Të dashër maturant, është kretës ishtë normale dhe në të japës tjesht një shëmbull për të ambajtur mend këtë që sa po thashë. Gjdo ras në histori ka kontributin e vetë, pa diskutim por në qoftë se ne paregjukojmë racët caktura, kështë një gabimi madhë si pas sociologjisë, dhe ne bëmë re vetë që në qoftë se raca europiane, kaukazianët, kanë qënë ata që shkuan të parë dhe zbuluan kontinentet e reja, Unë do thoja që rekordet më të mëdha në sport i takoj njerëzve me njërë. Racës në groide, grupet më të bukura muzikore, muzika më e ndjekur nga ju, ritmike, e muzikës moderne sot, i takon grupeve apo këngtarve me njërë. Që do të thot, njerëzit për tej faktis të cilës e racë, i takon nuk duhem para gjukuar. Zdo racë ka kontributin e saj një histori. Ne kemi gjukuar edhe të kërracizmi, që të flasim pak më posht, që një qëndrimi t'il që para gjukon njërën ratës dhe vlerëson një ratës tjetër është përgjithsim i përgumentuar. Pse? Sepse historia i pëshëmbull që të gjdo ratës, gjdo individ ka kontribut në të. Për te i faktit që në gjyra jone jashme nuk është vlere jona. Në gjyra jone jashme është për shtatë shmëria jone me mjedisin natyror ku ne jetojmë. Pare më të rënda janë stereotipat. Në fakt, u vëre që shëqëria shqiptare për arsye ndoshta të një edukimi jo shumë cilësor, është pare dhe përdorë stereotipa të ndryshme edhe në kategorit etnike, është si kurse përdorim edhe për njërës të tjerë, edhe brënda të njëtës rrasë që ndodhimi, edhe brënda të njëtit grupe etnik. Ne përdorim stereotipat të ndryshme. Por shëmbull, një nga këto stereotipa është që për të fakti që njerëzit me njërë janë njerëz të egër, janë njerëz që së të komunikojnë, është një sësi stereotipi që përdorim ne, kur themi të varfrit janë dembel, Kjo në fakt nuk është e vërtet. Por janë stereotipa që ne në mënyrë uh, përshkrua se po të pa argumentuar, japim dhe deklarojmë për para individve të saktuar të grupeve etnike të ndryshme. Forma më rëndë e, e këti uh, stereotipi është në fakt të racizmi. Nuk dua të kujtoj fakte historike shumë të rënda, por do t'i themi për arsye argumenti, racat ose lufta botërore, në luftën e tytë botërore, Gjermania naziste dhe shumbullin më negativ të shfarosjes grupeve etnike të ndryshme, duke përcaktuar përmes racizmit të saj, që raca arjane, që raca më e pastor në Europë, dhe e dedikuar të sundoj botën, ndërkohë që të gjithë njerëzit e çdo race kanë të drejtë të ekzistojnë, të zhvillohen, të shkojnë drejt progresit. Sigurisht që koncepti i racizëm do të thotë që në sociologji Njëra racë pretendohet që ka më shumë vlerë, ka më shumë rëndësi, ka më shumë mundësi për progres, duke lënë më njanë racët e tjera. Konceptet raciste janë konceptet në fakt shumë të dëmshme, që do të thotë, ndare e shoqëris në raca nuk në, në racizëm, thjesht du të kuptojmë dhe të studiojmë cili është kontributi i shdo ratës e njerëzore një storin e planetit tonë, një storin e njerëzimit. Ju jeni të rinjë dhe unë besoj që duke pare emisione, duke ledzuar, e keni kuptuar shumë mirë që shdo ratës ka vlerën e sajnë një histori. Madi e sot është tuar një kurioziteti madhë në mardhënje që njështë dhe ratësave të ndryshme kanë për arsye të hapjes levicës e lirë të njerëzve, unë do besoja që edhe në shqiptarët po integrojemi shumë mirë si pakica etnike dhe minoritete ndoshta, edhe në shumë shtete ku ne jemi minorancë, minoritet po bashkëtojmë në mënyrën më të mirë të mundshme edhe me njerëz të racave të tjera. Një nga format uh, më të dukshme të qëndrimit ndaj racave dhe grupeve etnike është diskriminimi. Fjala diskriminim do të thotë trajtimi pa barabartë. Në fakt ne e vëmë re në shoqëri sigurisht shumica etnike në një grup njerëzish bën ligjin, shumica etnike si pas parimeve të demokracis vendos për qeverisje në zhvillimin, po ka dhe pakica etnike. Ky diskriminim ndohë zakonisht në ato vendet dhe unë besoj që sot historia e ka te kaluar konceptin e diskriminimit në rang shtetesh, në rang politik, por a i ende. Dhe jo më kodë nuk kam shënuar që këtë diskriminim mund të jetë pozitiv, kur trajtohet në mënyrë mbështet se një grup etnik, një pakic etnike, një grupim ratësore tjerë, ose diskriminim negativ, ku njerëzit që i përkasi një grupi etnik caktuar, keqë trajtohen, dhunohen e tjera. Një rasë i diskriminimit pozitiv, ashtu si kur të ndodhë me grupet etnike, ndodh në përgjësi në konceptin ligjar. Për shumë, për të bërë një kërasim që të bindeni më shumë, diskriminimi pozitiv mund tjetë dhe në konceptin gjinar. Por shumë, ligji që të letemi 20-30% e deputetve në një parlament europian du tjenë femra, do të thotë shprap diskriminuse, është me funksion edukativ, përsa ko ligji vendosit të ketë dhe femra në parlament, sepse shëqëria për arsye të ndryshme nuk pranon dhe njëherë në stereotipat që ka kryuar për femra, që femra mund të qeveris dhe mund tjetë një politikanë e shumë e mirë, kjo është trajtim bështetës në rolit sajrë. Të tila mund të ketë për shumë në punësimin dhe pakicave rome në Shqipëri. Eksistojnë sot ligje të miratuara në parlament që mbështeten më në mënyrë pozitive dhe trajtojnë pozitivisht të rinjë, vajza dhe djemë, romë që mbarën shkollimet të ndryshme dhe që punësohen në mënyrë të regull dhe të detyrushme nga institucionet ku ata aplikojnë ose bëjnë intervistën. Diskriminimi më i rëndësishëm dhe më i rëndë në fakt është aji institucional. Për te i faktit që ligjët e egzistojnë, që nuk e lejojnë diskriminimin, të jemi realist, diskriminimi e egzistojnë. Ka institucione, punësimi, shkolla, institucionet e qeverisjes, administratë publike, ku njerës që përkasin pakicave etnike, pak shanse kanë të punojnë në të. Këtë diskriminim në fakt ka të bëjë dhe me pjesën e kuadrit ligjorë, Por unë do mendoja ka të shumë edhe me njerëzit vetë që i, pak... i takojnë këtyre pakicave etnike. Sociologët mendojnë që ka dy faktorë që ndikojnë në këtë proces të diskriminimit institucional. E, I pari është që thjeshtë mëndësia e njerëzve që i përkasi një grupi etnik të vogël, një pakice etnike, një minoriteti në një shtetë të madhë, po them dhe në Shqipëri ku shumica e në Shqiptarë, e ndryshojnë shumë vënd, shumë nga dalë mëndësin e tyre për tu integruar një jetën e vëndit tonë. Dhe tjetra është që me qënë se mëndësia ndryshon nga dalë, unë mendoj që njërësit e racave të ndryshme, ndoshta njërësit e racës negroide, e, mendojnë dhe vetë se kanë shumë të vështirë të integrojnë në shtetet të tjera, ku ata bashketojnë dhe me racët të tjera, dhe me njërës me njërat të tjera, dhe në racën kaukaziane dhe në atë mongoloide. Por, për të treguar se do njerë janë njerëzit vetë që japin jetë diskriminimit, janë njerëz që luftojnë diskriminimit, po dhe vetë janë pjesë e ti, unë do të pranoja që, le themi, kur flasim për racat të ndryshme dhe diskriminu, se raca europiane dhe ne europianët jemi ndoshta paksa më të prirur të themi që jemi të parët në listë, në fakt nuk është e vërtet. Sot, studime sociale, më falit, tregojnë që, Raca mongoloide për shumbu, njerëzit me njyrë të verdh, kinezët, koreanët e tjerë, janë njerëz si ka një koficient inteligencë në fushën e teknologjisë shumë të madhës sa racat e tjera. Që do të thotë, në qovë se njerëzit i përkasi një race, është thjesht qështje edukimi që ata të kuptojnë vlerën e tyre në shoqëri dhe të kalojnë mëndësin e tyre se unë gjithmonë do të diskriminohen për arsyet të njërës apo për arsyet të gjuhës që flasë, por të përpichen me të gjitha mënyrat të integrojnë në shtetin ku ka vendosur të jetojnë. Të gjithë së bashku, duar të të gjitha ngjyrave, njërës të të gjitha racave, mund të atësojnë për para zhvillimin shoqërarë. Falimderit për pëmëndjen, miru orën si tjetër.